Partia Demokratike e Kosovës përgjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë jashtëzakonisht korrekte dhe konstruktive. Dhe kemi ofruar rrugëdalje nga kjo gjendje e bllokadës në të cilën jemi futur ekskluzivisht falë kokëfortësisë së zotit Albin Kurti dhe ambicies së zonjës Albulena Haxhiu. Edhe sot ju bëjmë ftesë që të reflektojnë. Kosova është shumë më e madhe se secili emër i përveçëm në atë sallë. Ne jemi të gatshëm për zgjidhje, i kemi dhënë propozimet tona, në këtë pikë shpresojmë që sot zoti Kurti të reflektojë, qytetarët e Kosovës na kanë votuar për të dhënë zgjidhje për problemet e shumta me të cilat ata ballafaqohen çdo ditë, po jemi dëshmitarë të rritjes së çmimit të energjisë elektrike, rritjes së kostos së jetesës, është bërë e papërballueshme për një pensionist që të kalojë muajin në Kosovë, e ne vijmë këtu tash e 22 herë pa asnjë rezultat. Pse? Sepse zoti Kurti nuk don marrëveshje dhe nuk don kompromis. E ftojmë edhe sot që të reflektojë. A mund të arrihet një kompromis? Po nuk varet nga ne, ne kemi ofruar alternativat tona. Janë 40 emra që zoti Kurti i ka në dispozicion. Ne i kemi thënë, ndonëse, keni parasysh, ne nuk kemi asnjë lloj obligimi që të votojmë propozimin e Lëvizjes Vetëvendosje. Është detyrë e zotit Kurti që të krijojë shumicën parlamentare. Po meqë nuk ka shumicë parlamentare, ne kemi dhënë opsionet tona. Zoti Kurti duhet të reflektojë. Faleminderit shumë.